mëkati nuk mund të fshihet. Dëgjoni, gjëja e vetme që e fshin mëkatin është çfarë? Gjaku i Jezusit. Dhe kur nuk ka as pak nderim për kryqëzimin e Krishtit, as pak nderim për Perëndin dhe ligjet e tij, kur nuk ka asnjë nderim, atëherë ka pasojë. Sot në programin Prekja ju ftojmë të ndiqni pasojat e mosbindjes në kopshtin e Edenit. Në fakt, titulli i këtij mesazhi është Pasojat e mosbindjes. Dhe ky është mesazhi i katërt në kopshtin e Edenit. Dhe kur mendoj për të gjitha mesazhet që kemi dhënë, unë kuptoj që ky është një nga mësimet më të rëndësishme. Sepse mendoni pak për këtë. Është marrëzi dhe shumë e rrezikshme të marrësh vendime të rëndësishme në jetë pa i marrë parasysh pasojat e tyre. Është shumë e rëndësishme të marrësh parasysh pasojat e vendimeve dhe njerëzit marrin vendime çdo ditë. Ata marrin vendime për financat e tyre, për martesën e tyre, për shëndetin e tyre, për çdo aspekt të jetës së tyre dhe asnjëherë nuk mendojnë se nëse marrin atë vendim, cilat janë pasojat që do të vinë. Dhe më pas thonë, nëse do ta bëja këtë, nëse do ta bëja atë, nëse do të bëja të tjetrën, është shumë vonë. Sapo ai vendim merret duke injoruar Zotin, shpesh herë ka pasoja të pakthyeshme. Dhe gjithë lotët, gjithë mjekët, gjithë planet, të gjitha shpresat, të gjitha ëndrat shkatrohen. Ka disa pasoja që janë absolutisht të pakthyeshme. Kështu, kur unë mendoj për kopshtin e Edenit dhe për atë që ndodhi, kuptoj se vendimet që ne marrim janë jo vetëm zhgënjyese, por ndonjëherë ato janë të dhimbshme dhe kushtojnë shumë. Pra, mendoni për një çast për jetën tuaj. A keni marrë një vendim në të shkuarën ose jeni në procesin e marrjes së një vendimi? Dhe nuk e keni pyetur Zotin, nëse unë e bëj këtë, cilat janë pasojat e këtij vendimi? Dhe shpesh herë kam folur me njerëzit dhe i kam paralajmëruar personalisht. Nëse bëni këtë, duhet ju them se kjo është ajo që do ndodh. Pikërisht, a e dëgjuat këtë? Po e dëgjuam, e dëgjuam atë. Ata dalin, e marrin atë vendim dhe herët avon ose më marrin në telefon ose vinë më takojnë dhe më tregojnë se çfarë lëmshi të tmerrshëm ata kanë shkaktuar. Sepse ka pasoja për mosbindjen. Ka pasoja të pakthyeshme për mosbindjen, ka gjithmonë pasoja të dhimbshme. Kështu ajo për të cilën duhet të flas në këtë mesazh janë pasojat e mosbindjes në kopshtin e Edenit. Ky është mesazhi i katërt në kopësht. Dhe dua që t'i hapni Biblat te kapitulli 3 i Zanafillës dhe dua të fillojmë të lexojmë nga vargu 17 deri në fund të kapitullit. Adami dhe Eva mëkatuan kundër Perëndis dhe tani ja cili është mesazhi i tij për ta. Pastaj i tha Adamit, me qënë se dëgjove zërin e gruas sate dhe ëngre nga pema për të cilën të kisha urdhuruar duke thënë, mos ha prej saj, toka do t'jetë e mallkuar për shkakun tënd. Ti do të hash frytin e saj me mund tërë ditët e jetës sate. Ajo do të prodhoj gjëmba dhe bim gjëmbore dhe ti do të hash barin e fushave. Do të hash bukën me djersën e ballit. Deri sa të rikthesh në dhe, sepse nga i ke dal, sepse ti je pluhur. Dhe në pluhur do të rikthesh. Dhe njeriu i vuri gruas së vete emrin Evë, sepse ajo që nëna e tërë të gjallëve. Pastaj Zoti Perëndi bëri Adamit dhe gruas së tij tunika prej lëkure dhe i veshi. Dhe Zoti Perëndi tha, ja, njeriu u bë si një prej nesh, sepse një të mirën dhe të keqen dhe tani nuk duhet t'i lejohet të shtri dorën, për të marrë edhe nga pema e jetës, kështu që, duke ngrën nga ajo të jetoj për gjithnjë, që do të thotë, se ai do të qëndronte në pozitën e të qenit i pabindur ndaj Perëndis, armik i Perëndis, gjë që ai nuk e kishte dashur. Kështu shkrimi thotë, prandaj, Zoti Perëndi e dëboj njeriu nga kopshti i Edenit, që të punonte tokën nga e cila kishte dalë. Kështu ai e dëboj njeriu dhe vendosi në lindje të kopshtit të Edenit, kerubinët që vërtisnin nga çdo anë një shpatë flakëruese për të ruajtur rrugën e pemës së jetës. Ndaj lejomni t'ju bëj një pyetje. Çfarë vendimi keni marrë në jetë kur e ktheheni pas kokën dhe thoni ai ishte gabim? Ishte një vendim i tmerrshëm.
ishte një vendim i kushtueshëm, nëse do t'i kisha dëgjuar ata, nëse do t'i kisha menduar për këtë, nëse do t'i kisha lexuar, pra shumë nëse do t'i kisha bërë këtë, atë, e dini çfarë, po ta vini re fjalët nëse do ta. Nuk i eliminojnë pasojat e mosbindjes. Ky është parimi nga zanafila deri në fund te libri i zbulesës, që ka pasoja për mosbindjen ndaj Perëndisë. Dhe ne kemi marrë 4 mesazhe në këta 3 kapituj kryesisht. Ajo që po themi është që ka pasoja për mëkatin, por po e themi në mënyra të ndryshme. Ndaj lejomini të bëj këtë pyetje. Apo ndodh diçka në jetën tuaj për momentin që ju e dini se nuk duhet të ndodh? Ju i keni thënë vetes se do të ndaloni, por nuk ndaloni. Ju i keni thënë vetes se nuk do të mendoni më për atë gjë, por vazhdoni të mendoni. Dhe ju vazhdoni të i thoni vetes se gjërat do të rregullohen, por thellë brenda jush e dini që nuk është kështu. Atëherë dëgjojeni me shumë kujdes këtë mesazh. Cilat ishin pasojat e Adamit dhe Evës kur mëkatuan në kopshtin e Edenit, ja pasoja parë. Kjo prishi harmoninë e tyre me natyrën. Ata ishin në këtë kopësht të përsosur, por çfarë ndodhi? Shkrimi thot në kapitullin 2 dhe vargu 9 që ato që ata panë ishin të këndshme nga pamja dhe të mira për të ngrënë. Dhe më pas ne lexuam disa çaste më parë se toka ishte mallkuar, vendi ku ata jetonin, sepse ky ishte rezultati, një nga rezultatet e mosbindjes ndaj Perëndisë. Dhe fakti që njeriu duhet të punonte shumë për ushqimin e tij, dhe kështu jeta ndryshoi në mënyrë drastike. Ai tha se kjo jo vetëm që ishte e vërtet, por dhimbjet e lindjes së fëmijës te gratë do të ishin edhe më të dhimbshme. Kështu pra, mëkati prishi harmoninë e tyre me gjërat natyrore rreth tyre, kopshtin, lindjen, martesën dhe gjithë të tjera. Gjëja e dytë që është interesante këtu është që kjo prishi harmoninë midis tyre. Dhe telashet filluan në kapitullin 3, vargu 6. Dhe sepse atje djalli e tundoi Evën dhe ajo i tha bashortit të saj: "Hadheti. Kjo është pema e njojës, të së mirës dhe të së keqës. Ha dhe ti, në mënyrë të natyrshme." Rezultati u shfaq me njëherë, sytë e ti u hapën. Unë nuk mendoj se Adami e harroi ndonjëherë se çfarë ndjeu kur hëngri frutin. Diçka ndodhi brenda Adamit, dhe ndryshimi ndodhi në shpirt, diçka në shpirtin e ti i vdiq. Ai e la kopshtin e mrekullueshëm të Edenit dhe shkeli në jetën e vdekjes, dënimit dhe gjithë të tjerave për të cilat do të flasim pas pak. Dhe nëse do të mendoni për këtë gjithashtu, kur dëgjuan zërin e Perëndisë, ata gjetën me njerë gjethe e fiku. Unë nuk e di në fakt kontrollova për këtë, por nuk e di se sa të mëdha ishin gjethet e fikut, por mendoj se duhet kënë marë më shumë se një. Sidoqoftë, ata u përpoqën të gjenin gjethe e fiku që të mund të mbulonin njëri tjetrit dhe u fshehen pas pemëve për të fshehur nga Perëndia. Dëgjojeni këtë gjë. Kur ju më katoni kundër Zotit, ju nuk mund të fshiheni. Është shumë e thjeshtë. Nuk ka rëndësi çfarë pini, nuk ka rëndësi ku shkoni, nuk ka rëndësi fare se me kë shkoni, çfarë plane shkeni, cilët janë premtimet tuaja, sa shumë para keni, ju nuk mund të fshiheni Perëndisë. Dhe më njëherë, ata e mësuan këtë gjë. Tani ata deshën Perëndin dhe e donin atë, deri sa mëkatuan kundër ti. Dëgjojeni këtë. Ka pasoja për mëkatin kundër Perëndisë që janë të pakthyeshme. Ju nuk mund t'i fshiheni Perëndisë. Ndërgjegja juaj, dikush thot, po ndërgjegja ime më ka ngacmuar. Ka qenë Perëndia i plot fuqishëm që ju ka trazuar nga brenda për të kuptuar mëkatin dhe dënimin që ai ka. Më pas kjo prishi harmoninë midis Adamit dhe Evës dhe Perëndisë. Kur mëkatuan kundër Perëndisë, ata e humbën harmoninë me gjithçka përreth tyre. Jo vetëm me natyrën, jo vetëm me njëri tjetrin, por edhe me Zotin. Sa po ata kafshuan frutin, ata u ndjen fajtor. U ndjen fajtor dhe kur kalojmë përmes këtyre kapitujve, do të shohim çfarë ndodh. Shkrimi thot këtë në kapitullin 3, vargu 7, atëherë ju hapën sytë
të dyve dhe panë që ishin lakuriq. Kështu ata qepën gjethe fiku dhe bën breza për të mbuluar. E po, duket se ata po ja dilnin banë më së miri duke fshehur, por pastaj dëgjuan zërin e Zotit Perëndi, që shëtiste në kopësht në fladin e ditës. Lejomin t'ju bëj një pyetje. Kur ishit fëmijë, ju nuk i bindeshit nënës dhe babait. E dini që ata do ta zbulonin të vërtetën dhe i dëgjonit kur ata vinin nga korridori. A e mbani mend këtë gjë? Dhe çfarë ndodhte? Nuk kishit nga t'ja mbanit. Kur ata dëgjuan Perëndinë e plotfuqishëm të vinte përmes pemëve në kopësht, ata ishin absolutisht të tmerruar. Kështu pra nuk mundën të fshiheshin prej tij dhe ajo që duat vini re është kjo. Kjo duket se është diçka shumë e thjeshtë, që do thotë ju po qëndroni këtu përballë kësaj peme dhe duket shumë e shishme dhe është edhe një pemë tjetër këtu që duket e shishme dhe ju mendoni e dini çfarë? Perëndia tha, nëse hani atë ditën që do të hani atë frut, do të vdisni. E po Satani tha, në të vërtetë nuk do të vdisni. Pra çfarë ndodh? Ju thjesht e hani. Dëgjoni këtu. Kjo duket shumë, dëgjoni me kujdes. Kjo duket shumë e thjesht. Thjesht hani prej tij. Aty janë dy pemë, janë plot me fruta. E di që Zoti tha të mos ha prej saj, por është vetëm një kafshim. Një kafshim shkatëroi gjithçka që ata kishin. Dhe kjo është metoda e djallit. Dua vetëm që të hash prej saj. Vetëm një kafshat. Sepse Satani e dinte me saktësi se çfarë do të thoshte një kafshat. Do të thoshte rebelim kundër Perëndisë plotfuqishëm dhe humbje të gjithë shkaje që Perëndia kishte siguruar për ta. Ndaj, kur e shoh këtë dhe kuptoj që ata humbën harmoninë me Perëndin, dënimi nuk ishte thjesht një dask në dorë, nuk duhet ta kishit bërë këtë gjë, por në fakt ishte një dënim afatgjat. Adami jetoi, më duket rreth 930 vjet. Mendoni për këtë gjë. Ai e jetoi çdo ditë që nga dita kur mëkatoi kundër Zotit, por e jetoi i detyruar të kujtonte se ku ai ishte, se ku ai kishte qenë, çfarë kishte dhe çfarë ai kishte humbur, sepse kur lexojmë rreth kopshtit të Edenit, në të gjendej gjithçka e mundshme. Atyre nuk do t'ju ishte dashur asnjëherë që të punonin. Në kopësht ishte gjithçka, në përsosmëri hyjnore absolute. Dhe unë besoj se në çdo ditë që ai jetoi, pas përvojës në kopshtin e Edenit, ai mendoi sa i marr që isha. Dhe arsyeja pse e di që është e vërtetë është sepse kur e lexoi këtë pasazh, dhe atë që Perëndia i thati, ja se çfarë thon vargjet duke filluar në fund të vargut 17. Toka do të jetë e mallkuar për shkakun tën. Ti do të hash frytin e saj me mund. Ajo do të prodhojë gjëmba dhe bim gjëmbore dhe ti do të hash barin e fushave. Do të hash bukën me djersën e ballit, derisa të rikthesh në dhe sepse nga ai ke dal, sepse ti je pluhur dhe në pluhur do të rikthesh, që do të thotë se mos bindja i ndau ata nga Perëndia. Dhe mos harroni, ata dolën jashtë nga kopshti i Edenit ku kishin gjithë frutat, gjithë ushqimin, gjithçka që ata shikonin ishte absolutisht e bukur. Në më pas vijnë sërish te ky pasazh dhe Zoti flet për ferrat, për gjembat dhe mos harroni. Ai tha se me djersën e ballit do të hash bukën, që do thotë nisa të mendoj se si, krejt papritur. Ai u gjend jashtë kopshtit të Edenit, jashtë në vendin e papunuar dhe unë mendova, e po, me çfarë e punoi tokën ai? Ai duhej të bënte diçka, ai duhej të bënte një shat ose një vegël tjetër punë, ai nuk ishte traktor. Nuk kishte asgjë që ne mund ta mendojmë si mundësi. Ai doli jashtë kopshit pas edhe një gjë. Përveç se me një urinë që Perëndia kishte dhënë, me një natyrë të rënë se si të mbijetonte. Gjemba, dëgjoni, arsye pse Zoti vendosi gjembat atje është sepse gjembat ishin të këqija. Gjembat dhe ferrat ishin ato me të cilët ai do të përballej, me djersën e ballit tënd. Ndërkohë që më parë ti mund të ecje dhe të kapusje dhe të merrje çfarëdo që të dëshiroje. Ka pasoja për mosbindjen ndaj Perëndis. Mos e harroni këtë. Sepse është thënë shumë qartë vazhdimisht në këtë pasazh. Tani, nuk mbaroj me kaq. Sepse shkrimi thot se kjo prishi harmoninë midis fëmijëve të tyre.
dhe njerëzit thonë e di çfarë është puna ime dhe është midis meje dhe asaj, prit një minutë. Unë nuk mendoj se ka ndonjë mëkat që njeriu bën ku të mos jeti përfshirë edhe një njeri tjetër. Mbase dikush që punon me ju ose mbase fëmijët tuaj, veçanërisht fëmijët, për shembull, sepse ne e dim historinë e Kainit dhe Abelit. Dhe shkrimi thotë se Kaini, për shembull, ai ishte një punues i tokës, ai ishte një fermer, kurse Abeli ishte bari, ai kujdese për delet. Perëndia u bëri shumë të qartë atyre se cila ishte përgjegjësia e tyre. Dhe çfarë ndodhi më pas? Kaini i solli dhuratën e tij Perëndis. Dhe ai e dinte shumë mirë këtë, sepse kishte sjell diçka nga toka. Perëndia u kishte treguar tashmë. Ai u kishte treguar atyre se gjaku ishte thelbësor për faljen. Në fakt, ai ja tregoi këtë Adamit dhe Evës. Dhe ja pse kur ata gjetën gjethe fiku për të mbuluar, Biblia thot se Perëndia ju dha atyre çfarë? Ju dha lëkura. A ju dha atyre lëkura, që do të thot se Perëndia kishte vrarë një kafsh, dhe mendoj se Perëndia ju tregoi atyre që në fillim se paga e mëkatit është vdekja, dhe që shlyerja e mëkatit bëhet vetëm me anë të gjakut. Kështu pra filloi në kopshtin e Edenit dhe vazhdoi deri në kryq. Kaini u zemërua shumë dhe kur ata ishin në fushë së bashku, Kaini e vrau të vëllain. Një vepër mosbindjeje. Mendoni për këtë gjë. Ja ku ishte vëllai i tij, dhe që të dy bënin punë të ndryshme, Zoti u a bëri të qartë që për t'u afruar tek ai dhe ta adhuronin, duhej flijimi me gjak. E po, këtu kishim një bari dhe nga ana tjetër kishim dikë që ishte i Zotit me tokën. Mund të bënte një marrëveshje dhe të kishte gjak po ashtu, por nuk e bëri. Ai e dinte këtë, por nuk e bëri. Dhe kur mendoni për këtë dhe mendoni për faktin që ai u zëmrua, dhe si rezultat, vrau të vëllain e tij, ja se që duat të kuptoni. Mëkati nuk ndalon aty ku ju e kryeni. Tani bëhet pjesë e familjes. E shikoni, jo gjithnjë mund ta kuptoni se ku do të përfundojnë pasojat e mëkatit tuaj. Mëkati nuk mund të fshihet. Dëgjoni me kujdes. Gjëja e vetme që e fshin mëkatin është çfarë? Gjaku i Jezus Krishtit. Dhe kur nuk ka as pak nderim për kryqëzimin e Krishtit, as pak nderim për Perëndin dhe ligjit e tij, kur nuk ka asnjë nderim, atëherë ka pasoja. Dhe kështu pasojat përkeqësohen e përkeqësohen e përkeqësohen. Sepse kjo është natyra e mëkatit. Dhe Perëndia ka si qëllim që ne ta mësojmë këtë që në fillim të Biblës dhe kam thënë këtë në çdo mesazh. Shikojeni, është pjesa e parë në fillim të gjithë Biblës. Kjo Bibël është shumë e madhe dhe e trash. Ka shumë kapituj, shumë autor e gjëra të tjera. Por më dëgjoni, që në fillim të përvojave të dy personave të parë në Bibël, ne shohim pasojat e mëkatit që Perëndia synon t'i shohim dhe të veprojmë me kujdes në zemrën tonë. Ja çfarë kam mësuar unë? Kam dëgjuar për një kohë të gjatë dhe kam jetuar për një kohë të gjatë. Ju nuk mund t'i dini të gjitha pasojat. Dhe shpeshherë pasojat do të jenë ato që ju nuk i keni menduar asnjëherë. Por ka pasoja gjithmonë. Pra, më dëgjoni me kujdes, nuk ka pasoja të mira ndaj mëkatit. Sepse mëkati është kundër Perëndisë. Dhe ai na donë. Dhe zemra e tij dhëm kur na shet të zgjedhim të mëkatojmë kundër tij. Gjithashtu, kjo prishi të gjithë harmoninë e njerëzimit me Perëndinë e plotfuqishëm. Dhe mos harroni në shkrim, në vargun 22 të kapitullit 13, shkrimi thot, më dëgjoni me vëmendje. Dhe Perëndia tha, ja njeriu u bë si një prej nesh sepse e njeh të mirën dhe të keqen. Dhe tani nuk duhet t'i lejohet të shtri dorën e vetë për të marrë nga pema jetës, duke ngrënë dhe të jetoj për gjithnjë. Prandaj, Zoti Perëndi e dëboj njeriun nga kopshti i Edenit që të punon të tokën nga e cila kishte dalë. Kështu ai e dëboj njeriun dhe vendosi në lindje të kopshti të Edenit, kerubinët që vërtisnin nga zhdoan një shpat flakëruese për të ruajtur rrugën e pemës jetës.
Mëkati i kushtoi atyre të ardhmen. Ka harmoni me Zotin, dëgjoni. Kur unë dhe ju zgjedhim të mos i bindemi fjalës së Perëndisë, ne zgjedhim të mos kemi harmoninë me Zotin. Për shembull, nëse ai thotë do ta bëjmë të thjeshtë, mos vjedh. Por unë shkoj e vjedh. Në atë çast unë s'kam harmoni me Zotin. Mos shiko me lakmi gjën e tjetrit, në atë çast unë s'kam harmoni me Zotin. Ne ose bindemi ose nuk kemi harmoni me Zotin. Dëgjoni, është një gjë të mos kesh harmoni me një njeri tjetër, dhe është plotësisht tjetër gjë të mos kesh harmoni me Zotin. Dhe ju thoni, po unë kam mëkatuar kundër Zotit dhe jam shumë mirë deri tani. Por unë do t'ju them këtë. Vetëm Perëndia mund t'ju shërojë nga mëkati. Dhe këtë e bën përmes gjakut të derdhur në kryqin e Jezus Krishtit në Kalvar. Mëkati i ndan njerëzit, familjet, punët, botën. Dhe kështu ju i shihni këto pasazhe dhe shumë e qartë çfarë Perëndia thot. Sepse nëse ata do të kishin ngrënë nga pema e jetës, do të kishin jetuar përgjithnjë dhe do të ishin armiq me Perëndin për jetë. Kështu pra, kjo do të thotë se ata do të kishin pasur një ndërgjegje të rënduar dhe do të ishin ndarë nga Perëndia për gjithë jetën e tyre. Por unë do t'ju them diçka të mirë pavarësisht gjithë kësaj. Dhe ky është fakti që Perëndia, më dëgjoni me kujdes, fakti që Perëndia siguroi për ta lëkura në kopësht, kur ata më katuan. Kjo të regon se Perëndia ju kishte shpjeguar pa dyshim pse gjethet e fikut nuk mjeftonin. Dhe në mënyrë të sigurt ai ju shpjegoi pse çmimi i faljes ishte derdhja e gjakut nga kafshët, duke ditur se një dit biri i tij do të derdhte gjakun në kalvar. A mjaftuan lëkurat? Jo, ishin një simbol i asaj që do të ndodhte. Me anë të besimit në premtimin e Perëndisë për derdhjen e gjakut, ata morën falje për mëkatet. Dhe ashtu siç e thash, Adami jetoi rreth 930 vjet. Ai nuk e harroi kur atë që ndodhi dhe asnjëherë nuk i shpëtoi dot dënimit. Sepse ai shkrimi flet për djersën e ballit, për dhimbjet e tmeshme të lindjes së fëmijës, për ndarjen nga Perëndia dhe të gjitha gjërat që ai thot në këto vargje. E di që ky nuk është një predikim i gëzueshëm. Ju pëlqen apo jo, është e vërteta. Është e vërteta. Dhe qëllimi im nuk është që t'ju bëj të gëzuar, por t'ju bëj të shenjë. Që ju të jeni aq të zgjuar sa të zgjidhni të mos mëkatoni kundër Perëndisë dhe ta shkatërroni jetën tuaj. Shkatërrimi mbase nuk duket, nuk dëgjohet apo ndihet me njëherë, madje as pas disa vitesh, por herët avon, ai do të shfaqet. Ju thoni, po si të merrem me të? Ja si të merreni me mëkatin. Më së pari, ju duhet ta pranoni mëkatin. Unë nuk i jam bindur Perëndisë, nuk do të fajsoj të tjerë Zot, por unë pranoj që nuk të jam bindur ty. Ju e rrëfeni këtë. Ju bini dakord me Zotin që akti mosbindjes është kundër Perëndisë dhe pashtu kundër vetes. Ju i thoni atij se nuk e meritoni faljen, por i luteni Zotit që t'ju falë juve, duke besuar që biri i tij Jezusi shkoi në kryq, vdiq në kryq, derdhi gjakun e tij në kryq. Ai është qengje Perëndisë që heq mëkatin e botës. Prandaj, nëse i arrëfeni atij mëkatet tuaja, nëse pendoheni për mëkatet, nuk mëkatoni ndaj tij, Perëndia do t'ju falë juve. Do t'ju falë mëkatet tuaja, mos do thotë kjo se ai do t'i fshijë pasojat, ai nuk premton se do ta bëj këtë. Ja pse që në fillim u thash që është e rëndë të mëkatosh kundër Perëndisë, sepse ndonjëherë ka pasoja të pakthyeshme që nuk mund t'i fshini. Prej fajit mund të faleni, por pasojat e mëkatit mund të zgjasin për gjithë jetën tuaj. Dhe unë do t'ju thoshja sot, nëse jeni këtu dhe nuk jeni të shpëtuar, dhe i keni një thënë Zotit se një nga këto ditë ju do t'a pranoni, dëgjoni me kujdes. Ju s'do t'a dëgjoni asnjëherë Zotin t'ju përgjigjet duke thënë mirë. Asnjëherë nuk do të dëgjoni t'ju thotë në rregull, nuk e pse bën tani. Mund ta bësh më vonë, merr kohën tënde. Asnjëherë nuk do ta thotë këtë. Ja sot
është dita e shpëtimit. Ky është mesazhi i Perëndis. Amen. Dhe atë ne të falenderojmë ty, që na ke dhenë kaq shumë të vërtet, që në fillim të fjallës të ndër të çmuar. Unë lutem që Fryma e Shenjtë do t'i shpalos këto të vërtetat e çdo person që po i dëgjon ato sot dhe në vitet në vazhdim që do të vinë. Të falenderoj për hirin tënë, për gradishmërin për të na falur, Zot, ne e dim që nuk e meritojmë. Të falenderojmë për gradishmërin për të na falur dhe pastruar. Na jep një fillim të ri, një jetë të re. Dhe ne lutemi sot që Fryma e Shenjtë të na bëjë shumë të ndjeshëm ndaj vendimeve që ne marrim në jetë, duke kujtuar që mund të na kushtojnë tmerrsisht shumë. Faleminderit për faljen, dashurinë, dashamirësinë tënde dhe mirësinë tënde ndaj nesh, në emrin e Jezusit. Amen.